Do vem bus nuk i kjo operacion bone. Don të më puthesh? Jo. Deklaroj që edhe për jetën private nuk po fletë, kështu që do vem mos ndoshta anon gjinit kundërt. Unë thash, kur doj që jeni të mirë pritur, si të vës ju të ekspresit që jeni botët të mërshëm, me thasha theme, unë ju ftoj... Për bukë duhojës e kemi. Krejt për bukë gojës punojmë.